Për këtë reform punuan ekspertë vendas dhe ndërkombëtarë të cilët përzëmërsisht i falenderoj dhe njëherë për kontributin që ka dhënë dhe po japin për kryerjen e kësaj reforme. Gjej rastin të falenderoj Euralysin dhe Obdatin, ambasadën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, po jo vetëm, por edhe ambasadat, misionet dhe ekspertët nga të gjitha vendet partnere, pasi pa mbështetjen e cilëve reforma ndërsi nuk mund të projektohej, nuk mund të realizohej e përpasoj nuk mund të zbatohej. Zbatimi i reformës është i nevojshëm dhe i mirëpritur nga të gjithë qytetarë shqiptarë, por sigurisht edhe nga miqtë dhe nga partnerët tanë ndërkombëtarë, dhe kjo është lexuar nga unë qartë në të gjitha takimet që unë kam pasur si brenda vendit, ashtu dhe me shumë kryetarë të parlamenteve të vendeve të Bashkimit Evropian. Reforma ndërsie është një mundësi reflektimi e kontributit dhe përgjegjësive tona si legjislatorë të Republikës. Prej reformës, unë si mbështetës i saj, kam nxjerrë mësimet e mia dhe besoj se kështu do ndodh edhe me secilin prej jush. Prandaj, gjatë dy viteve detyrën time të kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë, i kam dhënë përparësi mbështetjes së organeve kushtetuese dhe institucioneve të pavarura, monitorimit të tyre të qeverisë në shërbim të interesit publik dhe të qytetarëve. Të nderuar ekspertë dhe përfaqësues të shoqërisë civile, puna për reformën dëshmoi se bashkëpunimi me shoqërinë civile dhe botën akademike është një nevojë etike dhe një instrument vital për të shërbyer vendit. Në djenin time, nuk njohë ndoj një rast tjetër, ku bashkëpunimi midis ligjvënësve dhe ekspertve të ketë dhënë një kontribut kaq madhor sa korpsi i ligjeve për reformën në sistemin e drejtësisë. Reforma është ndërlikuar dhe ecën paralelisht në tre drejtime: realizimin e ndryshimeve ligjore, ngritjen dhe bërjen funksionale të institucioneve të reja, dhe kryerjen e rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Kuvendi i Shqipërisë miratoi para pak ditësh dy ligjet e fundit që reflektuan vendimet e gjykatës kushtetuese, duke kryer kështu ndryshimet ligjore të nevojshme për funksionimin e plot të organeve drejtësisë. Pavarësisht pengesave, ngritje, plotësimi dhe vënia në funksion të plot të organeve të reja të qeverisë së sistemit është tashmë drejt përfundimit dhe pritet të realizohet në fillim të sesionit të ri parlamentar. Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar të gjitha strukturat organizative dhe të gjitha burimet njerëzore, ato financiare e materiale për organat e vetingut. Botimet që promovozi sot janë një vlerë shtuar në jurisprudencë shqiptare, një përmasë e katërt e kësaj reforme, një libër i hapur për gjithë ekspertët, për studentët shqiptarë, por edhe për qytetarët e këtij vendi, të cilët gjejnë në to një pjesë të betejës son për të rindërtuar sistemin tonë të drejtësisë dhe për të vënë atë në shërbim të qytetarëve. Këto, si dhe botimet e tjera i do të vijojnë, janë një dhuratë e bukur që i bëjmë në prag të këtij tërvjetorit të ndryshimit ose të fillimit të reformës drejtësi, po dhe të 100 vjetorit parlamentarizmit shqiptar. Dëshiroj të rikonfirmoj qëndrimin tim personal dhe të Kuvendit të Shqipërisë, reforma drejtësi tashmë e pakthyeshme dhe e panegocueshme. Për arsyeën e thjeshtë se ajo është e dëshiruar dhe tashmë e pranuar nga të gjithë qytetarët dhe se destinacioni evropian i vendit tonë, fati dhe ardhmja e Shqipërisë nuk mund të negocionë. Por i theksoj se as reforma ndërsi dhe as vetingu, as ngritja e institucioneve të reja të sistemit, nuk janë qëllim vetë vetë. Sfida e vërtet e reformës është dhënia e drejtësisë dhe barazia reale e shtetasve tanë para ligjit. Për këtë se cilin të sa dhe jasaj, kuvendi, qeveria, organet e qeverisë e sistemit, organet e vetingut dhe gjithë operatorët e sistemit, të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët e Shqipërisë, sigurisht që duhet të reflektojnë për zhvilluar përgjegjësitë
e veta. Së fundi më lejoni të bëj dhe një parantezë të shkurtër, se si reforma sistemin e drejtësisë në ndimon për të kuptuar në mënyrë konkrete disa nga zhvillimet tona, si dhe raportin midis demokracisë dhe kushtetueshmërisë. Duket si kur demokracia dhe kushtetueshmëria kufizojnë njëra tjetrën. Nuk kam munguar këto asë në realitetin shqiptar këto ko, interpretime, bita shoqëruajtërin kufizim të demokracisë për shkak të këmugurjes tonë për kushtetueshmëri dhe për ligjshmëri. Kushtetueshmëria dhe ligjshmëria nuk janë vargoj për demokracinë, por kolonat ku mbështetet ajo. Janë kufizime që demokracia i ka vendosur vetes, me qëllim që të shpëtoj prej anarkisë, të shpëtoj prej destabilitetit, të shpëtoj prej pasigurisë. Nga ana tjetër, në sistemin demokratik kushtetuta është ndërtuar në biologjikën demokratike dhe për këtë arsye ushqen në mbështet praktika demokratike. Prandaj, demokracia nuk është kurrë e trajtuar nëse zhvillohet në shinat e kushtetutës dhe në shinat e ligjit. Demokracia është padyshim dhe arti i kompromisit, por ndërsa kushtetueshmëria është themeli, kompromiset përbëjnë thjesht kthinat e demokracisë. Kushtetuta dhe ligjet janë rrënjët, ndërsa kompromiset politike janë degët e një sistemi demokratik. Dhe të gjithë jemi të një mendimi, që rrënjët dhe themelet prevalojnë mbi kthinat dhe mbi degët. Përvoja jonë në realizim në reformës drejtësi, në ndimon të reflektojmë dhe të bajtojemi me modelin demokratik, si pas cilit, udhëharta e veprimeve tona politike duhet të jetë mbi të gjitha, kushtetuta dhe ligji. Dhe nëse kemi dyshime për këtë, ju ftoj që të gjithë, ne dhe jo vetëm, të lexojmë me vëmendje dy botimet që promovojmë në këtë event. Ju faleminderit.